Megjithse zoti Kurti ka mëritë veta sa i përket qasjes së zonjës Osmani ndaj ndërkombëtarëve, askush nuk mund t'ia mohojë meritat asaj në politikën e jashtme, ku e kemi parë të përfaqësoj denjësisht Kosovën. Imazhet e saj, siç thatë dhe ju, krah presidentit amerikan Donald Trump në samite të rëndësishme, por edhe raporti i ngrohtë me krerët europian bënin kontraste me zbejjen e raporteve të qeverisë së zotit Kurti. A nuk është ky argumenti mjaftueshëm i fortë, ndoshta për opozitën, ky sukses në arenën ndërkombëtare për t'i dhënë asaj një mandat të dytë? Po do të opozita nuk mjaftojnë numrat, vetëm numrat e opozitës nëse lëvizjeve të dosje praktikisht nuk ka vullnetin politik për ta mbështetur Vjosa Osmani. Mirë, po prapë tham sjelljet e Vjosa Osmanit, sjelljet e brendshme të Vjosa Osmanit në raport me pushtetin janë ata të cilët kanë ndikuar që opozita të jetë skeptike, sidomos Partia Demokratike e Kosovës dhe Aleanca për Armërinë e Kosovës, sepse LDK-ja është e luhatur në këtë drejtim, është ndarë një pjesë shihet që nuk është kundër që t'i vazhdohet mandati, mirë po një pjesë tjetër do të thotë tash mos hy me emra, një pjesë tjetër si Abu Mahudi e të tjerë janë më tepër rezistues ndaj idesë që t'i vazhdohet mandati i zonjës Osmani, duke marrë për shkas pikërisht faktin sepse zonja Osmani ndonë se sot mas të madhe e trumbeton marrëveshjen pjesëmarrjen e Kosovës në bordin e paqes si njërin prej sukseseve të saj diplomatike dhe po ashtu njërin prej arritjeve të saj që po arriti mirëmbaj raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tu nuk duhet harruar faktin se para 5 vite zonja Osmani kishte atakuar mos madhe marrëveshjen e Washingtonit të shtatorit të vitit 2020 që po ashtu ishte arritur ndërmjet Kosovës, Serbisë me prezencën e presidentit Trump në shtëpinë e bardhë që quajtur si tërshme për Kosovën. Edhe na ku ke marrëveshje i bërë nga njëjti imperativ që Kosova domosdoshmërisht të mos i rrezikonte raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, atë kriter që sot e përdor si korpës për të njohur meritat e saj diplomatike, dikur e sulmonte si të dëmshëm për interesat e Kosovës dhe me njëjtën retorikë dhe njëjtën linjë me Kurti në demonizuar atë marrëveshje si dëmshme dhe se gjoja rrezikon interesat shtetërore të Kosovës. Zoti Kasolli, por nëse nuk do t'jetë zonja Osmani, atëherë cili do t'ishte në opinionin tuaj një kandidat që do të mishëronte unitetin kombëtar? Familja Jashari, me cilën ndoshta zoti Kurti kishte shpresuar të merrte mbështetjen e partive opozitare, ka refuzuar. Është vetë ofruar Arsim Bajrami, Fatmir Limaj nga Nisma, a ka shans në njëri prej tyre? Duket pak e mundshme, më them e pamundshme në një farë mënyrë, si zoti Limaj ashtu edhe zoti Arsim Bajrami nuk kanë asnjë gjas, sepse ne po e shohim, po e zonë edhe Partinë Demokratike të Kosovës, cilës dikuri ka atakuar Arsim Bajrami, nuk ka ndërmarrë asnjë iniciativë për të mbledhur në nënshkrime, sepse që dikush të nominohet për president duhet së paku të mbledh 30 nënshkrime të deputetëve për ta filluar procedurën.